Kryeministri Edi Rama ka paralajmëruar se do të depozitoj shumë shpejt në prokurorin e përgjishme dhe në gjukatën e lartë një kalzim penal nda i partiz demokratike pas akuzave të saj për skandalin e Interpolit. Në një postim në Facebook, shefi qeveris shkruan se pëdë duhet të faktoj bazën e jashtë të nzireve të ditës para gjukatës. Si pas Ramës, nësa ata ka një provë të vetme, do të jetë aji që do të përgjigjet para ligjit, por nëse do të dalim përsëris i qyqar para trupit gjukues dhe do të përsërisin avazën e tyre banal, se shpifja është drejt e drejtë e njeriut dhe ata nuk mbajnë përgjegjësi për atë që thon, thekson Rama, atëherë do të jenë ata që do të mbajnë përgjegjësi para ligjit. Shefi i qeverisë sqaron më tej se kjo aktivitet kriminal që zhvillohet për tit nga shqupi me shpifje ekstreme në mungesë të çdo vizioni, ideje dhe leadershipi duhet gjykuar jo vetëm me fuqinë e votës, por edhe me forcën e ligjit.